الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد دم ثم كم يريد تيما مراد دم ثم تيما أجاست كو أوتوري رحمه الله ثوت Babu tefsiri tauhidi wa shahadati an la ilaha illa Allah. Do të thon tema për sqarimin e tauhidit, sqarimin e asaj se çdo thot tauhid dhe sqarimin e dëshmisë se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut. Wa qawli Allah ta'ala. Do të thon para se të vazhdojmë, këtu thot komentuesi ose shpjeguesi Sheikh Salih al-Fauzan hafidhahullah thot cila është përshtatshmëria e kësaj teme me librin, do të thënë librin Kitabut Tauhid. Thot se autori pasi e ka përmend në temat paraprake, ka përmend tauhidin, ka përmend vlerat e tauhidin, vlerat e tauhidit dhe ka përmend atë detyrimin për thirrje në tauhid, ka përmend frikën prej të kundërtës, që është shirku. Tani ka ardhrava këtu që ta shpjegoj domethënien e tauhidit. Më thënë gjithmonë, edhe në këtë libër, do thotë si hyrje, ka përmend këto që thamë, do më thënë për vlerat edhe për çka është e kundërta e tauhidit edhe si duhet thirrë frikë prej të kundërtës, ka përmend se si duhet thirret për tauhid. Tani në këtë temë tregon se ç'është tauhidi. Edhe kjo duhet gjithmonë sqarohet se çka është tauhidi, se njerëzit, domethënë rrallë ose asnjëherë nuk mund të gjesh të muslimanët dikë që mohon tauhid. Mirë po, problemi i devimeve të ndryshme është se në komentimin e kësaj fjale, në më thënë, kanë devime. Prandaj disa i gjenë se thonë që tauhid dhe të thotë vetëm të njësohet Allahu në rububien e ti. Në më thënë, vetëm të pranohet se Zoti është një, në më thënë, krijuesi është një. Kurse, e dim se kjo nuk është, do të thënë, kjo nuk është qëllimi i tauhidit, por qëllimi i tauhidit është ai kuptim të cilin e përmbajnë argumentet që i ka përmend këtu autori, do të thënë, në këtë temë. Ka përmend disa prej tyre, do të thënë se argumentet janë të shumta. Edhe ato argumente tregojnë se qëllimi i fjales tauhid ose ibadet, kur themi, është njësimi ose veçimi i Allahut me adhurim, edhe shpëtimi dhe shmangja prej shirkut. Nëse vini re, du më thonë këtu të titulli, ka thonë, pra babu tefsirit tauhid, pra kjo temë është për sqarimin ose shpjegimin e tauhidit dhe dëshmisë se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut. Dhe më thamë, me këtë ka të regu se la ilahe illa Allah edhe tauhid e kanë të njëtin kuptim. Dhe më thamë, nuk ka dalim mes asaj kur thuhet fjala la ilahe illa Allah ose tauhid. Ose, gjithashtu prej emrave të kësaj fjale, është edhe fjala e tauhidit, kelimetu tauhid, që të ne e bëjnë, të më thënë, me kuptim tjetër. Kelimet të tauhid e bëjnë kelimet të bid'a. Të më thënë, e bëjnë një bidat që e quinë kështu. Gjithashtu kjo fjallë quet kelimet të ikhlas, pra fjallë e sinceritetit ose fjallë e përkushtimit. E kështu me radhë. Të më thënë, tauhid dhe fjallë la ilahe illallah e kanë të njëtin kuptim. Edhe në këtë tem ka përmend ajetin, fjalën e Allahut, thot wa qawli Allahi ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Pra
do thot ata të cilët i lusin, do të thënë ata të cilët i lusin mosbesimtarët, pra ata dhuruarit e tjerë, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, do të thënë ata vet kërkojnë afrim tek Allahu. Ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu, do të thënë sepse mosbesimtarët lusin edhe robër të mirë të Allahut, do të thënë lusin melaiket, edhe i lusin pejgambert, edhe i lusin ose i adhurojnë njerëzit e mirë, do të thënë të devotshëm. Kurse ata distancohen prej adhurimit të tyre që ua bëjnë. Edhe Allahu dëshmon për ata se ata vetë kërkojnë, do të thënë të afrohen tek Allahu, shpresojnë mëshirën e tij dhe frigohen prej dënimit të tij. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, do të thotë se dënimi i Zotit tënd është do të thënë dënim që duhet t'i ruheni atij. Kur thot këtu Allahu ata të cilët i luten, do të thënë ose ata të cilëve u luten, pra ka për qëllim mosbesimtarët, siç thamë. Pra mosbesimtarët u luten me lajkeve, pejgamberëve dhe njerëzve të mirë, kurse ata do të thotë janë të angazhuar vetë me vetveten e tyre, do të thënë janë ata angazhohen me adhurim ndaj Allahut, prandaj si ka mundësi që dikush tjetër t'i lutë ata, do të thënë t'i adhuroj ata. Ata mundohen, do të thënë janë mundu kur kanë qenë gjallë, nëse bëhet fjalë për njerëzit, për pejgamberët dhe njerëzit e mirë, ata kur kanë qenë gjallë, jetën e kanë kalu duke u mundu të bëjnë vepra sa më të mira që t'i afrohen Allahut më shumë. Kjo, do të thënë kuptimi i fjalës wasile, që përmendet në ajet, është wasile, është, do të thënë mund të përkthehet si ndërmjetësim, kurse kuptimin thelbësor do të thotë ka diçka me të cilën i afrohesh Allahut. Do të thënë ajo është ndërmjetësim, por jo nga dikush tjetër, por me vepra ose fjalë ose besime me të cilat i afrohesh Allahut subhanahu wa taala. Prandaj kur thuhet te wesele ila Allah, pra kërkon ndërmjetësim tek Allahu ose kërkon afrim tek Allahu, e ka për qëllim domethënë se bën vepra të cilat do ta afrojnë tek Allahu i lartësuar. Domethënë ata prap për përsëris ata janë të angazhuar, domethënë kanë qenë të angazhuar kur kanë qenë gjallë, ose me lajket që janë gjallë angazhohen me adhurim ndaj Allahut, do të thënë për vetët e tyre, që të afrohen tek Allahu, dhe nuk janë meritor, as nuk janë kompetent për t'u drejtuar atyre adhurimin edhe lutjen. Por ai i cili duhet të adhurohet është vetëm Allahu, të cilin edhe ata adhurojnë. Edhe pastaj në fund të ajetit thotë wa yarjuna rahmatahu, do të thonë ata shpresojnë në mëshirën e Allahut, do të thonë ata nuk shpresojnë askën tjetër përveç Allahut, pra shpresën e kanë vetëm tek Allahu, wa yakhafuna 'adhabahu, do të thotë se i frikojnë Allahut, do të thonë nuk i frikojnë askujt tjetër përveç atij subhanahu wa ta'ala. Çfarë lidhje ka ky ajet me këtë temë, thotë Sheikh Fuzani. Do thotë ky ajet e tregon kuptimin e tauhidit, edhe fjalës së tauhidit, do të thënë dëshmisë se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, sepse ky ajet udhëzon që njerëzit mos i luten askujt tjetër, sepse edhe ata të cilëve u luten njerëzit, edhe ata kanë nevojë për Allahun edhe për adhurimin ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala, do të thënë për largimin e të këqijave ose për fitimin e të mirave, do të thënë të gjithë kanë nevojë që ti drejtohen vetëm Allahut, dhe kjo është tauhidi, kurse drejtimi i ibadetit ndaj dikujt tjetër
Aja është shirku. Çfar fitohet prej këtij ajeti? Në një, thot Sheikh Fauzani, kjo është refuzim kunder atyre të cilët u luten njerëzve të mirë për t'i larguar brengat ose të këqijat, ose për t'i fitu, për t'a fitu në një të mirë. Sepse, Allahu ka tregu këtu, se vetë ata të luturit, dhe më thënë qofshin me laike ose e ulia, dhe më thënë njerës mirë, ata nuk kanë në dorë, dhe më thënë, asë për vetet e tyre diçka prej dëmit ose dobis, e si do të kenë në dorë, dhe më thënë, t'i japin dikuj tjetër. Në ndy, këtu, dhe më thënë, këta jetë tregohet se edhe njerëzit e mirë, edhe pejgamberët, po edhe me laiket, do të thotë, kanë frikë ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe gjithashtu kanë shpresë në mëshirën e tij. Pastaj autori rahimahullah thot wa qawlihi, do të thonë edhe fjala tjetër e Allahut ku thot wa idh qala ibrahimu li abihi wa qawmihi innani bara'un mimma ta'budun. Do të thonë kur Ibrahimi i tha të atit dhe popullit të tij, un distancohem ose un jam larg prej asaj që ju adhuroni. Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, përveç atij që më ka krijuar mua dhe ai do të më udhëzoj mua. Do të thotë në këtë ajet Allahu tregon se Ibrahim alayhi salatu vesselam i cili është i dërguari dhe robi i ti, por edhe miku i ti i afër, të cilin Allahu e ka zgjedhë për mik, ai është që i cili, dëmë thënë, është distancu prej zdo gjë se cilit që adhurohet përveç Allahu të subhanahu wa ta'ala. Është distancu prej të gjithë atyre të adhuruarve, të cilit i kanë adhuru populli i vetë. Edhe prej të gjithëve, nuk ka përjashtu askën përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe më thënë, edhe populli Ibrahimit alayhi salatu wa salam, sikur popujt e tjerë, dhe më thënë, kanë adhuru edhe njerës të mirë. Dhe të ka edhe krishterët të cilët, dhe më thënë, i njohim ne, ata adhurojnë, i adhurojnë me lajket, apo i adhurojnë engjujt, edhe i adhurojnë disa prej pejgamberëve, edhe adhurojnë Isajin alayhi salatu wa salam, por adhurojnë edhe disa njerës të mirë, që ndoshta disa prej tyre kanë qenë prej besimtarve më të mirë, që i përmendin. Edhe, du thëtë, se cili popull, du thëtë, të adhuruarit e tyre, janë të shumët. Du më thëmë, se cili popull që ka qenë në shirkë, të cilët kanë ardhë për nga merë. Du më thëmë, kanë adhuru idhuj, gurë, du më thëmë, forma, drunje, kështu me radhë, kanë adhuru disa krijesa si që janë djeli, hana, yjet, malet, më thënë ljumejnët, kanë adhuru krijesa të ndryshme, mirë po se cili prej tyre ka adhuru edhe të krijesa të dashura të Allahut, si që janë me lajket, pejgamberët dhe njerëzit e mirë. Me gjithat, Ibrahimi alayhi salatu wa salam nuk e ka përjashtu nga distancimi askant, më thënë nuk ka kur ka thënë se unë distancohem nga ajo që ju adhuroni, i ka përfshirë të gjithë, përveç krijuesin e gjithësisë subhanahu wa ta'ala, dhe kjo është komentim ose shpjegim i fjalës tauhidit, i fjalës tauhid dhe i fjalës së tauhidit la ilaha illallah. Edhe në fakt, kjo fjale Ibrahimit alayhi salatu wassalam e përmban tamam dhe më thënë kuptimin e fjales la ilaha illallah, e cila ka mohim dhe pohim. Edhe kur ka thënë Ibrahimi alayhi salatu dhe selam, inni bera'un, mimma ta'budun, dhe më thënë unë distancojmë nga jo që ju adhuroni. Kjo është mohim, sigur, la ilaha, dhe më thënë nuk ka të adhuruar të drejt, pra. Pastaj thot, illa ledhi fatarani, përveç ati që më ka krijuar. Edhe kjo është e njëjtë, sigur, illa Allah, të më thënë përveç Allahut. Çka përfitohet prej këti ajeti? Në një,
se kuptimi i fjalës la ilaha illallah është njësimi Allahut duke ja përkushtuar ibadetin vetëm atij dhe duke u distancuar prej adhurimit të kujto qoftë përveç ti. Nëm dy, se obligohet shfaqja e distancimit prej fesë mushrikve. Dhe më thonë, për të qenë njëri me të uhid edhe për të qenë besimtar, nuk mjafton vetëm të pranohet e vërteta, po është obligim edhe mohimi ose distancimi prej të pavërtetës, ose prej fesë mushrikve. Edhe në tre, gjithashtu kjo tregon se është e ligjshme në shëriatin ton që të distancohemi prej armiqve të Allahut, edhe në qovë se ata janë më të afërmit. Më thënë si që ka bëjë Ibrahimi a.s. Më thënë i është drejtu të jatit edhe popullit të ti. Më thënë pa dalim. Ajetin tjetër që i ka përmend autori, rahimahullah, thot, wa qawlihi ta'ala, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Do thot ata i bën rabinët dhe murgjit e tyre zota përveç Allahut, wal mesih ibn Maryam, gjithashtu edhe Mesihun të birin e Maryemes alayhi salatu wassalam. Kurse thot Allahu wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, kurse të gjithë ata ishin të urdhëruar vetëm që të adhurojnë, të adhuruarin e vetëm, të më thënë Allahum. La ilaha illa hu, të më thënë përveç të cilit nuk ka të adhuruar të drejt, subhanahu amma ju shrikun, i lartësuar qoftë ai nga ajo që ja përshkruajnë si shok. Të më thënë, në këtë ajet Allahu thotë se qifutët dhe të krishterët, i kanë ba rabinët, du më thanë djetartë e tyre, dhe murgjit, du më thanë i badet gjitë, du më thanë adhuruesit e tyre, i kanë bërë, ata i kanë adhuru, du më thanë ata, i kanë bërë zota, përveç Allahut. Si i kanë bërë zota? Si që ka të regu për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kur ja ka shpjegu, ose i ka bërë tefsir, du më thanë këti ajeti, kur Adi ibn Hatim, i cili më parë ka qeni krishter, radiallahu anhu, ka artë të pengameri sallallahu anhu sallem, edhe ka dëgju duke e ledzu këtë ajet, edhe i ka than Adiju radiallahu anhu, innehum lem ja'buduhum, të më thënë ata nuk i kanë adhuru në rabinët dhe murgjit. Kurse i dërguari sallallahu aleyhi wa sallem, ka than, bela, innehum harramu aleyhim ul halal, të më thënë po, ata i kanë adhuru, pra ja ka më hu fjallën që i ka than, thëtë sepse ata ja kanë do haram halalin, wa hallalu lahumul haram, edhe ja kanë bë halal haramin, fattabauhum, kurse populli i kanë djeg, fadhalika ibadatuhum iyyahum, do të thënë kjo është adhurimi ndaj tyre. Pra kjo do të thotë se kush, nëse dikush cakton ligje, do të thënë përveç ligjit të Allahut, me përmes të cilave do të lejonat që e ka ndalu Allahu ose ndalonat që e ka leju Allahu, dhe dikush u bindet atyre, do më thanë se ajo është adhurim ndaj tyre. Do më thanë ajo është barazim me Allahun, sepse Allahu Zoti i botrave është i vetmi që ka të drejtë vendosë për krijesat e ti ligje. Është i vetmi që ka të drejtë, do më thanë, të caktoj se çka është e lejuar dhe çka është e ndaluar. E në qofë se dikush, me gjithë se e di ligjin e Allahut ose urdrin e Allahut, e le atë dhe i bindet dikuj tjetër, dhe më thanë, kjoja jetë thotë se aj i ka adhuruar ata. Kjo, dhe më thanë, si pas ati sqarimi që e kanë bërë dietarët, në më thënë në bazë të argumenteve, se gjykimi me ligj tjetër përveç ligjit të Allahut ka disa shkallë, sikur se cili mëkat. Në më thënë, nëse njeriu e bën një mëkat, atë që ja ka ndalu Allahu, në më thënë se nuk ka gjyku me ligjin e Allahut, për ka gjyku me tjetër ligjë. Në më thënë, kur bëhet fjalë për gjykimin me ligjin e Allahut, duhet se cili ta kuptoj një çështje.
se gjykimi me ligj të Allahut është obligim për secilin individ. Do të thënë nuk ka përjashtim asnjë njeri nga kjo. Secili e ka obligim që të gjykojë me ligjin e Allahut. E kur bisedojnë njerëzit, sidomos këta sektet e devijuara, do të thënë kur flasin për gjykimin me ligj të Allahut, e kanë qëllim vetëm për pushtetarët. Kurse në fakt gjykim me ligj të Allahut e ka obligim secili njeri në vetvete. Do të thënë pa marr parasysh se në çfarë pozite është. Prandaj, kur dikush ja lejon vetes, du më thënë, të haj kamatën, ose të vjedh, ose të bëj zina, ose të flas keqe, kështu me radhë, du më thënë, a i ka gjiku jo me ligjë të Allahu, du më thënë, ka gjiku me ligjë tjetër, me ligjën që i ka pëlqy ati. Edhe pushtetari, kur vendos, du më thënë, për interesa, ose për dopsi, ose pa marë parasysh, që njerëzit të gjykojnë me tjetër ligjë, gjithashtu edhe ai ka gjyku me tjetër ligjë. Prandaj, në më thënë ai që gjykon me ligjë tjetër nga ligjë i Allahut, nëse këta e ban duke qenë i bindur se e ka obligim të punoj me ligjën e Allahut, atë mirë po e ban këta qoftë për epsh ose qoftë për presion ose dobësi që ai pa marë parasysh, dhe më thënë, ajo nuk është kufër. Pra është mëkat sikur mëkatet e tjera. E në qëfë se dikush e gjykon me ligj tjetër, duke besu se e ka të lejuar me atë, pa marë parasysh aty ka disa shkallë, në më thonë, ose beson se ai ligj është i barabart me shëriatin, ose beson se është më i mirë se shëriati, ose beson se shëriati është më i mirë, mirë po lejohet edhe me këtë, atëherë, dhe më thënë, kjo është kufër dalje prej islamit. Edhe në këtë hadith që ka komentu pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, këta jetë, thotë se ata e kanë pranu, dhe më thënë, atë që e kanë, kur ata dietarët edhe i badexhit e tyre, e kanë bë haramin halal, edhe halalin haram, dhe më thënë, ata e kanë pranu, e kanë bë si halal, si që është në transmitime tjera, dhe më thënë, a e bënin ata haramin halal dhe ju e logaritnit për halal, dhe a e bënin ata halalin haram dhe ju e logaritnit për haram, ka thënë po, atëre ka thënë kjo është adhurimin ndaj tyre. Pra kush pranon ligj tjetër përveç ligjit të Allahut, dhe më thënë kush e pranon me besim, a i ka adhuru tjetër kanë përveç Allahut, sepse, si që thënë caktimi i ligjit, i takon vetëm krijuesit të krijesave. Do të thotë, kjo, çfarë lidhje ka gjithashtu ky ajet me temën, gjithashtu edhe ky ajet e tregon kuptimin e teuhidit, të më thonë, se një pjesë prej pjesëve të ibadetit është edhe gjykimi me ligjin e Allahut. Prandaj gjykimi me ligjin e tjetër kujt është shirk, sikur drejtimi i ibadetit ndaj dikujt tjetër, sikur pra gjykimi kur them ose gjykimi siç tham me atë sqarimin e detajuar më herët. Çka përfitohet prej ajetit? Në një se pjesë e domethënjes së teuhidit, edhe kuptimit të dëshmisë se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, është bindja ndaj Allahut edhe përulja ndaj Allahut në bërjen e halalit dhe haramit. Në dy, se kush i bindet krijesave në lejimin e haramit, në lejimin e të ndaluarës ose në ndalimin e të lejuarës, ai atë ka marë për të adhuruar, edhe e ka barazu me Allahun, subhanahu wa ta'ala. Në këta jetë gjithashtu në tre, thët ka refuzim ndaj krishterve në besimin e tyre për Mesihun, dëmë thënë Isajin alayhi salatu wa salam. Edhe është qaru, dëmë thënë këtu është qaru, se Isajin alayhi salatu wa salam është vetëm rob i Allahut. Më thënë rob i Allahut, për
i daluar me atë që Allahu i ka dërgu shpallje. Nën katër, në më thënë pastrimi edhe lartësimi Allahut prej shirkut, se në fund të, thënë, të jetit Allahu ka thënë për vete, subhanehu, amma ju shirkun, në më thënë i lartësuar që ofta i nga ajo që ja përshkrujnë, në më thënë që i bëjnë shok. Pastaj, autori thot, wa qawlihi ta'ala dhe ajeti tjetër, ku Allahu ka thënë, wa minan nasi men yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbuhum ka hubbillah, pra ka disa njerëz të cilët përveç Allahut marrin të adhuruar të tjerë, të cilët i duan siç duhet ta duan Allahun, ose i duan siç e duan Allahun. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, kurse ata të cilët kanë besuar e kanë dashurinë edhe më të fuqishme ndaj Allahut. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adaba, domthon sikur ta kishin dit ata te cilet bajn padrejtsi, pra shirk, kur se kur ta shohin dënimin do ta kuptojn se e gjith fuqia an al-quwwata lillahi jami'a, domthon e gjith fuqia i takon vetem Allahut, wa an Allaha shadidul 'adab, dhe se Allahu ka dënim të rënd. Pra në këta jetë Allahu tregon se e tregon gjendjen e mushrikëve. Gjendjen që e kanë në dunja, edhe përfundimin që do ta kenë në ahiret. Sepse ata kanë marrë, po më thënë, të adhuruar, të cilët i kanë barazuar me Allahun subhanahu wa taala. I kanë barazuar në adhurim. Kurse këtu Allahu e ka përmend një lloj të adhurimit, ajo është dashuria, do të thënë dashuria me madhrim, pra është dashuri adhurimi. Dhe ka përmend Allahu se ata i duan të adhuruarit e tyre siç e duan Allahun, do të thënë njësoj, i barazojnë në dashuri. Ose siç duhet ta duan Allahun me adhurimin e tyre. Kurse ka thënë Allahu se besimtarët e kanë dashurin më të fuqishme ndaj Allahut. Dhe ose e kanë dashurin, dhe më thënë, ose kjo e ka kuptimin se ata e duan Allahun më shumë se sa mushrikët që e duan Allahun, ose se ata e duan Allahun më shumë se sa ata që i duan të adhuruarit e tyre. Dhe thëtë, të dy kuptimet janë të sakta, nga se mushrikët e kanë dashurin e shpërndarë, dhe më thënë, kanë një pjesë për Allahun, kurse një pjesë për të adhuruarit e tyre të tjirë, të rem, dhe më thënë, të padrejt, kurse besimtarët dashurin e tyre e kanë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Pastaj, thëtë Allahu se si kur ta din ata tani, në dunja, si kur që do ta din momentin kur do ta shohin dënimin, se gjithë fuqia i takon Allahut dhe se Allahu ka dënim të ashpër ose të rënd, dhe më thënë ata nuk do të kishin bërë këta, nuk do të kishin bërë shirkë Allahut. Edhe këtu, mirë për ata, Allahu ka thënë, walau yara alladhina zalamu, dhe më thënë, sikur të din ata që kanë bërë padrejtësi, pra ata që i duan të tjertë, sikur që i duan Allahun, kanë bërë padrejtësi, që dhe më thënë se shirku është padrejtësia më e madhe. Çfarë lidhje ka ky ajet me temën? Gjithashtu edhe ky ajet është një ndër tekstet që e sqarojnë tauhidin, edhe dëshminë se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut. Se këtu Allahu ka sqaruar se ata të cilët kanë të adhuruar të tjerë dhe i duan siç duhet ta duan Allahun, ata janë mushrik, do të thënë kanë bërë shirk. Edhe prej kësaj kuptohet se domethënia e tauhidit është që Allahu të veçohet edhe të njësohet, më thënë, Zoti në dashuri e cila pak domosdoshëm, më thënë, sjell përkushtim të adhurimit vetëm ndaj ti, edhe nënshtrim dhe përulje vetëm ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Çka përfitojmë prej këtij ajeti?
në një se kuptimi i teuhidit dhe dëshmisë se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut, është njësimi Allahut të madhruar me dashuri e cila sjell përulje dhe nënshtrim. Do të thënë dashuri e plot me përulje dhe nënshtrim të plot. Nën dy, ky ajet është argument, si së thotë Shekh Fozani, pra, se mushrikët e duan Allahun me një dashuri të madhe. Mirë po kjo, nuk i ka bërë ata, nuk i ka futur ata në islam, sepse ata i kanë bërë shirkë Allahut edhe të tjerë. Do të thënë, i kanë adhuru edhe të tjerë. Pra, nuk mjafton vetëm pretendimi se e do Allahun, po duhet ajo dashuri tjetë me ibadet të pastër vetëm për Allahun, subhanahu wa ta'ala. Nën tre, ky ajet tregon se shirku është padrejtësi, dhulm. Nën katër, ky ajet përmban, dhe më thënë, kërcënim për mushrikët në ditën e gjykimit. Pastaj, thot autori, rahimahullah, وفي الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال ترانه صحيح اس برچلن صحيح مسلم سيثات شيخ فوزان رحمه الله حفظه الله دمثن ان صحيح مسلم ترانسميتوت nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te qetham men qala la ilaha illa allah kustot se nuk ka te adhuruar te drejt pervec allahut wa kafara bima yu'badu min duni llah edhe mohon çdo gjë ose secilin që adhurohet përveç Allahut harama maluhu wa damuhu domethan ati i bëhet haram pasuria dhe gjaku domethan ndalohet derdhja e gjakut të tij dhe ngrënia e pasurisë së tij wa hisabuhu ala Allahi azza wa jall kurse ai e ka logarin, dhe më thënë, tek Allahu i lartësum. Dhe të të kushtot, la ilahe illallah. Mirë po, jo vetëm kaqë, por edhe mohon, që dhe më thënë, distancohet nga adhurimi i gjdo kujt, dhe më thënë, nga adhurimi i gjdo kujt tjetër përveç Allahut, atëherë, ai është imbrojtur. Dhe më thënë, qëpë se është mosbesimtar, edhe është në luft, në momentin që thot, la ilahe illallah, dhe mohon ata që adhurohen përveç Allahut, gjaku i ti, dhe më thënë, ai ndalohet vrasja ti, edhe në qofë se është gjatë luftës, edhe ndalohet pasuria ti, dhe më thënë, nuk mirët pre pasuria e ti në luft. Kurse logarin e ka tek Allahut, dhe më thënë, kjo të regon se ne jemi të obliguar të veprojmë sipas asaj që duket. Do të thënë prandaj ai njeriu që thot la ilaha illallah, edhe distancohet nga adhurimi i çdo kujt tjetër përveç Allahut, e llogarisim si musliman. Dhe nuk lejohet vrasja e tij asesi me përjashtim të asaj që e ka caktuar Shariati. Edhe nuk lejohet marrja e pasurisë së tij nga ana e shtetit përveç me hakun e shariatit, dëmë thënë si që zekjati, sadakaja, e tjerat. Mirë po në qëfë se dikush thot la ilahe illallah, edhe vazhdo në t'i adhuroj ata që i ka adhuru më parë, dëmë thënë se kjo nuk vlenë për ta. Cila është lidhja e këti hadithi me këtë temë? Thot, ky hadith është një ndër argumentet më të mëdha që sqarojnë ose shpjegojnë fjallën la ilaha illallah, e që është mohimi i çdo, më thënë, mohimi i adhurimit të çdo kujt tjetër përveç Allahut. Çka përfitohet prej këtij hadithi? Në një, se kuptimi i fjalës la ilaha illallah është mohimi i çdo gjëje që adhurohet ose çdo kujt që adhurohet përveç Allahut, qofshin ata idhuj ose varre ose melajke, pejgamber, njerëz të mirë e të tjerë, do të them, pa marrë parasysh
për të realizu fjallë la ilahe illallah, duhet të mahohet adhurimi çdo kujt tjetër, edhe të pohohet vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Nën dy, vetëm, pra, për këti adithi kuptojmë, se vetëm shqiptimi i fjallës la ilahe illallah, pa i mahu, pa bë kufër, dhe më thënë, në çdo gjë tjetër që adhurohet përveç Allahut, kjo nuk e bën të ndaluar gjakun dhe pasurinë e atij njeriu. Edhe në qoftë se njeriu e di kuptimin e fjalës la ilaha illallah, mirë po nuk vepron sipas asaj. Do të thonë edhe në qoftë se thot la ilaha illallah edhe bën siç veprojnë muslimanët, mirë po nuk distancohet nga të adhuruarit të tjerë përveç Allahut, atëherë nuk është dva musliman. Nën tre, se kush e realizon të uhidin, dhe më thënë natë që e shohim ne, edhe i u përmbahet ligjeve të shëriatit, atëherë e kemi të obligum që të largohemi prej luftës ndajti. Përderisa të sqarohet e kundërta. Dhe më thënë, në formë të jashtme, nëse njeriu thot la ilaha illallah, edhe e zbaton të vridin, dhe më thënë, largohet prej të adhuruarve të tjerë, e falë namazin, e kështu me radhë, dhe më thënë, një popull e jep zekatin e të tjera, dhe më thënë, ata logaritën si besimtarë dhe nuk lejohet lufta kundër tyre. Përderisa nuk ka në një argument tjetër më vonë që tregon se nuk janë në gjendje, po janë në të kundër të kundër. Nën katër, dhe më thënë, ky hadith vërteton se në kafirin momentin që hinë islam, dhe më thënë, e kemi obligim që ta ndërpresin luftën kundër ti. Përderisa nuk vërtetohet të kundër të. Nën pesë, ky hadith gjithashtu tregon se njeriu ka mundësi thot la ilaha illallah, mirë po të vazhdoj të adhuroj të tjerë. Dhe më thënë se kjo është një dyshim që e hedhin shumë njerës, që kur themi se filan grupi, dhe më thënë, bëjnë shirk ose janë mushrik, thënë si mund thënë jashtu kur ata thonë la ilaha illallah. Kurse për nga meri sallallahu alaihi wasallam nuk ka thënë vetëm kush thot la ilaha illallah, po thot kush thot la ilaha illallah dhe mohon atë që adhurohet përveç Allahut. Dhe më thënë se ka mundësi që të thot la ilaha illallah dhe mos ta mohoj atë që adhurohet përveç Allahut. Në gjasht, do të thot gjykimi ndaj njerëzve në dunja bëhet si pas asaj që duket. Kurse në ahiret, Allahu i gjykon si pas zemrave dhe njeteve që i kanë pas. Si që ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kurse llogaria e tij është tek Allahu. Në nështat, prej këti hadithi kuptohet shenteria e gjakut dhe pasurisë të muslimanit. Dëmëtën argumente të tjera, të shumëta, si që është një për ty në hutbja e lamtumirës, ku për nga meri sallallahu në nësallim ka thonë se gjaku, pasuria dhe nderi i muslimanve është i shenë cikur ai vend, dëmëtën ku ka qenë, Arafati ose Mekja, si që është e shenjë të ajo ditë, e kështu me radhë, të tëtë pasuria dhe gjaku i muslimanit, si dhe nderi i muslimanit, dëmë thënë janë të shenjë dhe janë haram për se cilin që ti prejkë, dëmë thënë në mënyrë të taliqshme. Pra se cili e ka haram që ta prejkë gjakun, ose nderin, ose pasurin e muslimanit, nëse nuk ka, dhe thët, justifikim të shëriatit për ta. Më në fund, autori Rahimahullah ka thonë, u e shërhu hadhihi të tërgjëme, ma ba'daha min el ebuad, dhe më thënë, kjo temë, titulli i kësaj teme, dhe të shpjegohet në temat në vijim. Dhe më thënë, sepse këtu, këtë teme ka hapë, dhe më thënë, të gjitha dhe këtu ishin, si hyrje për tauhid, kurse nga tema e ardhshme deri në fund janë sqarime për
ata se çka është tauhidi, çka është la ilaha illallah, duke sqaru shumë gjëra që janë shirk, do të thonë qofshin shirk i vogël ose shirk i madh, ose shumë gjëra të tjera që janë rrugë për në shirk, siç janë teprimi, bidatet, edhe e kështu me radhë, do të thonë edhe sqarohen gjëra që janë obligim të lihen në mënyrë që të realizohet, do të thotë ajo që përfshin fjala la ilaha illallah. Do të thonë prej mësimit të ardhshëm, vazhdojmë do të thonë me këto tema të tjera që janë shpjegimi detajuar i tauhidit dhe fjalës la ilaha illallah. Wallahu a'lamu sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammadin.